Mirë fund pritja për bukuroshen shqiptare, lind fëmijën e dytë. Emina Cunmulaj ka lindur fëmijën e saj të dytë. Modeli është shumë e njohur e mbajti të fshehtë, por ditën e sotme ka sjell në jetë një vajzë. Ajo ka zgjedhur emrin Mia Soraja për voglushen e saj të dytë. Më në fund, pritjes së gjatë i ka ardhur fundi. Me anë të një fotoje familjare, ajo i ka uruar miqësardhjen vajzës së saj. Kush e drejton botën? Femrat. Mirë se erdhe mes nesh vogluse. Mia Soraja Nazarin. Mami, babi dhe Ela Faria të duan shumë. Shkruan Emina në postimin e saj.